ne kemi trajtuar çdo rast sikur ne luajmë rolin e babait një familje. Okay. Dhe në fazën e parë ne shkojmë dhe evidentojmë të gjithë nevojat, bëjmë një verifikim shumë të holcishëm për të arritur të kuptojmë a kemi të bëjmë me një familje nevojtare që është në këtë gjendje, a kemi të bëjmë me një dembel që është në këtë situatë, pyesim nëse kanë kërkuar për punë, sa larg i kanë shkollat. Domethënë është një proces shumë i holcishëm në fillim. Okay. Sepse duam të dim realisht se me çfarë kemi të bëjmë. Sepse fokusi nuk është që periodikisht ne t'i mbajmë familjet mendima, por fokusi nëpërmjet sistemit që kemi krijuar të presionit pozitiv do ta quaja, që asnjë rast nuk do të përfitoj banes nëse ai nuk përmbush disa kritere që ne kemi vendosur për një farë kohe, që janë kritere që kanë bënë po me të. Atëherë, çka kritere janë për njerëzit në nevojë, familjet e varfëra që duhet të kenë një banesë për shkak që u t'ia mundsoni banesën? Kriteri i parë është që duhet të filloj punën. Okay. Ne i propozojmë vendin e punës. Nëse është njëri që nuk di asnjë zanat, bie dakord dhe punon në një pagë minimale. Mm-hmm. Nëse është njëri që kërkon më shumë, ne i ofrojmë kursin e shkollës profesionale falas. E thonë në fjallë nuk do fjeshta? 350, uh-huh. Bëj kursin për 6 muaj dhe një vit falas, të marrë 700 në x subjekt. Okay. Dhe kushti numër 2 është që ai duhet na vërtetojë neve, familja, krye familjare ose krye familjare, që ka dërguar fëmijën në shkollë. Ha. Po, dhe ne për këtë duam dëftesat, duam numrin e kontaktes të mësuesës, krijojmë një marrëdhënie me familjen, tamam si ai babai i madh që kërkon llogari në shtëpi. Bravo, okay. Dhe ne themi, pa tjetër, ti je në një gjendje të vështirë, ne do të mbështesim me një shtëpi, ama që ti të përfitosh dokumentat e pronësisë së kësaj banese dhe tjetër jodhja, ju duhet na vërtetoni neve për një farë kohe, varet nga rasti, që ju keni hyrë në rrugë të mbarë. Të tipit për shembull, kush është pika kyçe dhe kush është si më them sak logjika që ti arbër ndjek, si është mënyra më e mirë për ta nxjerr një familje nga varfëria, duke i dhënë konstantisht ndihmë? Padyshim që mënyra më e mirë është që tek fëmijët fokusi kryesor të jetë tek edukimi, tek shkolla, mm-hmm. Tek prindrit të jetë puna, sado e vogël të jetë ajo. Sigurisht që ne kemi pasaqe që ne kemi ndihmuar familjet financiarisht edhe pse ata ishin në një punë që ata t'ia dilnin. Ama këtu okay. Fillon. Pra ne duam që të rrisim dhe të ndihmojmë atë mikroekonominë e familjes deri në momentin që ata bëhen të pavarur ndaj ndihmës. Qoftë dalja nga ndihma e skemës ekonomike shtetërore dhe qoftë kërkesa për të plotësuar nevojat e tyre bazike që kanë bërë thirrje tek ne. Pra ky sistem e ka treguar më së miri që të paktën 3 vjet që po funksionon dhe ka shumë familje që kanë dalë nga varfëria dhe sot jetojnë si familjet e tjera normale, sepse ata nuk e kanë menduar kurrë që me një punë do të kishin një shtëpi të re. Dhe nuk kanë menduar kurrë që mund të ndërtonin apo të blinin një shtëpi me aq para sa merrnin. Dhe kanë qenë ndoshta edhe të rënë në depresion. Po kur të vjen një dorë fuqishme dhe të thotë që ne mundet të mësojmë ty 1, 2, 3, 4 dhe ti do ka përcesh disa shkallë më tepër për të fut në atë rrjedhën e shoqërisë, kemi parë që njerëzit kanë qenë të gatshëm për të ecë njëkohësisht me ne.